Unë nuk e kuptoj çfarë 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 drejtësia ta vazhdoi ta bëj punën në drejtësia të vazhdoi ta bëj deri në fund, ta çoj deri në fund, unë e kam mbështetur këtë proces sepse do vazhdoni ta mbështesni. E kam morë e kam mbështetur deri në fund dhe unë mbështes çdo proces sepse për sa kohë ka njerëz në ekzekutiv, në institucione që në kuptimin metaforik, po jo aq metaforik, mua më han pas shpine dhe unë nisem për të bërë bashkë me gjithë skuadrën zgjidhen një problemi dhe në rrugën drejt zgjidhjes dikush kërkon të përfitoj, cili do kërkon të përfitoj duhet shkoj aty ku ka vendin, se s'ka punë me mua, s'ka punë me ne. Kjo është jeta, kjo është se çfarë kërkoni ju? Kërkoni një vend ku të gjithë njerëzit të jenë konform çdo rregulli, çdo ligji dhe ku mos ketë, po patjetër s'do të ketë, sa të s'ka pse të ketë as qeveri, s'ka pse të ketë as prokurori, s'ka pse të ketë as gjykat, se po të kishte mundësi që të kishte vende të tilla në një sistem demokratik, në një sistem të hapur, në një sistem me shumë tundime, do i kishim parë diku, po s'ka. Nuk ka. Do ketë gjithmonë si bie, do kemi korrupsion gjithmonë. Atëherë duhet të ndajmë gjërat. Puna dhe rezultati i punës dhe kush abuzon me punën janë të ndara, po nuk mund merret të bëhet fajësim kolektiv. Gjithë shqiptarët janë kriminal, gjithë politikanët janë ajdut, gjitha përgjegjësit individuale shkojnë dhe përkthehen në përgjegjësi morale e nuk e di se çfarë të njërit që drejton. Këto janë gjitha. Këto gjitha vinë nga koha e emulacionit socialist edhe nga koha e mbledhjes Frontit Demokratik. Ti ke edhe s'ke marr pjesë njerëz që kanë qenë vogël, po ke jetuar shumë në demokracinë, në hijen e atyre të Frontit Demokratik, prandaj janë ndikuar shumë.